para, që të sqarojmë të gjën. Ai është paguar dhe në raport me zotin Berisha ai paguhet. Të është prap një raport tregtar, do të paguhet për të kryer një shërbim të caktuar, që është shërbimi i strategjisë fushatës për Shqipërinë Madhështore. Okej, nuk ka lidhje fare me drejtsinë shqiptare. Ky pretendimi që do shkojë ky do hyjë zyra ovale, do e marrin telefon Trumpin, do i thonë prit 5 minuta se kanë për diskutuar muhabet për njërin shqipërimive që është në gjykim që të heqim dhe të marrin telefon të çunat e Obdatit, se këto ti thon prokurorëve që mos e gjykoni çështën dhe gjyqtarët se le. Ky është muhabet shqiptar. Hyren fushatë, se e bëre si muhabet fushatë. Po kështu e trajtojnë, o zotëri dashur. Nuk funksionon kështu administrata amerikane, o zotëri dashur. Administrata amerikane funksionon me kanale zyrtare, që do të thotë zotëri dashur. Jo, se kemi parë çuditëra edhe nga administrata tani. Më thuaj një çuditë vetë në raport me Ballkanin, kur ka ndodhur. Kjo e le të themi grupit që negociacionin në grup. Çudi e brendshme zotëri dashur. Çudi brendshme po themi pra, prandaj po them. Por kur flasim për akte administrative, që të marri tash se të ndodhi me Goni Gali dhe të tregojmë se si bëj realisht shteti. Dhe aty ku pati ndërhyrje, ai u detyrua të prodhoi akte administrative që këto akte çonin pastaj në veprime të mëtejshme. Endri, shumë shkurt se do kalojmë te fushata se besoj e zauruam këtë temë. S'ka ti Odaku. Në Shqipëri nuk e kuptojnë mirë që ka diferencë në Shtetet Bashkuara të Amerikës midis atyre personave që bëjnë fushat dhe midis lobistëve që janë të regjistruar. Lobisti është ai i cili merr lek, po themi merr fonde, dhe këto fonde që merr mundohet që të ndryshojë një politikë të caktuar nga personat të pushtet. Politikë të kujt? Të Amerikës? Një politikë që ekziston, ose të krijojë një politikë të re. Tani ma bë Shqip, ma thuaj Shqip. Shqip është në qoftë pra çfarë roli ka zotëria në raport me Partinë Demokratike? Ai është thjesht për fushat elektorale. Çdo më thënë, do t'i bëj fushat elektorale, është një fushat elektorale që ka për të bërë ka për të marrë ato lekët, ka për të bërë strategjinë, ti duhet të dalësh në këtë mënyrë, mesazhi do të jetë këtu. Se ne kemi parë kompani të huaja që janë ka pasur kompani të huaja, jo amerikane, jo izraelite, e nga çdo vend i botës, domethënë kanë ardhur në Shqipëri për fushat, po duhet kuptojmë një gjë, ka diferencë midis lobistit tamam që është i regjistruar, i cili është ai person që mund të ndryshojë, mund të ndikojë direkt në politikë tek personi i cili ka në dorë për të bërë ndryshime, dhe ndryshe një person i cili bën thjesht fushatë dhe nuk e ka në skopin e vet që të ndryshojë politikën tënde. Ai thotë, kush është politika jote? Kjo është po. Ky mesazh politik që ke ti duhet ta shprehësh në këtë mënyrë që të fitosh zgjedhjet. Më sqaro pak si e ndihmon Lastivita Berishën për të fituar zgjedhjet apo për është imazhi sepse në Shqipëri nuk kuptohet, domethënë. Pra imazhi pra atë që thotë dhe Mediu që ai po vjen. Tani në Shqipëri nuk kuptohet dhe mundohet që Civitas të jepet roli lobistit që nuk e ka rolin e lobistit. Dhe e ngatrojnë këtë gjë, ka stile për të përfituar diçka. Në Shqipëri përfitohet diçka akoma dhe më e madhe nga imazhi që kemi ne për Amerikën. Mos harroni pamjet e James Bakerit në 91 në Shqipëri. Ne kemi një bindje ndaj Amerikës që është shkon përtej kufit, besoj në Evropë jemi kombi me përqyeshmëri. Më pro-amerikan në botë ndoshta. Mbas edhe në botë, por paktën në Evropë jemi. Dhe kjo bën që çdo shoqërim i personazheve shqiptar me personazhe që janë në pushtet apo afër pushtetit në Amerikë, normalisht kalon në PR, në marketing në Shqipëri. Ajo që mund të jetë realisht që mund të ndihmojnë çik me Diun është fakti që ka lidhje personale me drejtorin e CIA-s, me Ratcliffe. Po, që është personazh i rëndësishëm. Po është drejtori i CIA-s. Domethënë, ka misi personale prej kohësh. Dhe shumë mirë në këtë linjë. Si do ta ndihmonte opozitën shefi i CIA-s për shembull? Tani shkon ke Trumpi, do Trumpi gjeti këto gratë. Mos e ridikulalizo kaq. Po tash, po kjo është ajo që është sepse ne dim për shembull se shefi i CIA-s është shumë i rëndësishëm. Një variant shefi i CIA-s. Ja ta mbaroj, të lutem. Po, se sa mund të ekspozohet ai dhe çfarë interesi mund të ketë për të ekspozuar në këtë drejtim. Kjo është tjetër gjë. Por nëse do ta ndihmojë, e ndihmon. Sepse aktualisht në këtë moment në Amerikë, domethënë, janë përballë një skandali që ka më shumë hallin e karrigës vet për momentin, që është skandali me Signal Gate, domethënë që dolën të dhënat e top secret dolën në rrjetet sociale, domethënë. Kështu që ai ka më shumë hallin e vet tani për momentin. Dhe se sa do e ketë këtë dhe sa mund të ekspozohet, këtë nuk e dim. Por që kur ti ke misi personale dhe shumë gjëra në Amerikë, edhe kur ke misi personale, ndodhin veprime të cilat nuk janë pjesë e politikës
kryesore, por që mund të bëhen si favore, kjo është e vërtet që mund të ndodhi. Okej, pra gjithçka është e mundur. Po, patjetër. Shumë shkurt. Unë mendoj që vlera e zotit Lacivita është që fotot e tij në foltoret e Partisë Demokratike të bashkangjiten me fotot e tij në foltoret e fushatës presidentit Trump. Po. Dhe kjo krijoi iluzionin e një afërsie të madhe për të krijuar iluzionin se tashmë Partia Demokratike i ka portat e hapura tek presidenti Trump. Por nëse ka diçka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është e shenjtë, është që kur raportet personale nuk kalojnë atë që është vija e kuqe e detyrave institucionale.